Ka pas Winston Churchill një përshkrim për konservatorët, edhe ai ka thonë që nuk mund t'jesh konservator nëse s'ke qenë socialist në rini. Edhe ti ke qenë revolucionar krejt kohën, edhe thash kadale po hyn në evolucion, jo në revolucion. Çfarë është gjendja në pikpamjen tënde evolutive, tash jo të revolucionarit, të Kosovës sot, të jetës politike në Kosovë sot, se megjithatë jemi në çerek shekullit të shekullit të 21. Problemi për cilët nas po na mos liru për me diskutu për sanat që janë bashkohore, është Serbia. Unë plot njerëz më pyesin çfarë ndoshta që kjo është momenti me kallëzu pse e mbështes Albin Kurtin. Nuk mendoj që Albin Kurti din me qeverisë, unë e kom pa që s'din me qeverisë. E kom fjallën për shëndetësi, arsim, krejt out janë. Por, për mu, është shumë e rëndësi zgjidhja e çështjes me Serbinë në favor të Kosovës, jo vetë zgjidhja e çështjes me Serbinë. Unë kam besim që çaj njeri aktualisht në Kosovë është i vetmja sigurisë që na, si Kosovë, kena me lyp maksimumin karshis ndërkombëtarëve dhe Serbisë kur vjen puna te zgjidhja e problemit me Serbinë. Të tjerët i shoh me dyshe. Edhe kjo ma bën shumë të varfën qatë përgjigje. Kjo dhe më thonë, kemi të bëjmë me një strukturë fragile, si mas teje, të një jetë politike. Absolutisht. Të personalizume, të individualizume. Komplet. Dhe që ato thash ma bën të varfën shumë përgjigje në pyetjen e juj se që ka duna mu reduktu. Unë kisha ditë ma mirë me vlerësu dikon, po nuk kam mundësi. Për mu, është shumë, nështë unë e kam gabim, që Serbia është rreziku kryesor. Për mu është shumë rëndësi Kosova me dalë si histori e suksesit si shtet që bëhet edhe jeton përgjithmonë në shekuj të shekujve. Unë e po ashtu menoj që na si gjenerat, ju na krejt që jena të jetu qëtë ko, jena shumë me fat që e kena mundësin me pa që shbohet një shtet. Francesë nuk e kanë më këtë mundësi, as Gjermant që kanë lindë në kohën tam, nuk e kanë ata. Jo vetëm atë, po e kemi në kohë të komprimume. Për ma tepër. Fshati jot i origjinës Makermali, unë kom qenë atje në 98, gjatë bombardimeve të artillerisë sërbe kemi kalu me ambasadorin Hill të shku të komanda e UÇK-s. Edhe mbaj men si sot kanë qenë traktor pas traktori të grave dhe fëmijëve, të cilat zbrisnin prej Qiqavicës të poshtë për mbushtri. E tash, më thonë, po flasim për një periudhë të komprimume të ndryshimit, në të cilën kemi gjithçka, kemi çlirim, kemi protest për integritet në arsim, kemi sfidat teknologjike, krejt kjo ndodhë brenda 26 vjetësh, brenda jetës vllaut tënd. Pikërisht, ai ka lind 2000-ën, po, rrafërsisht. Unë, më me thonë që jem shumë i lumtur që kom jetu në qëtë periudhë dhe që kom jetu në Kosovë. Mu më ka ra me taku dhe mbjen me taku moshatar të mi të veneve tjera, edhe ta shti kjo mu me t'inglu narcisiste, po definitivisht ata s'kanë kur gjë interesant me më kallëzu mu. Gjithmonë, ai personi që mundet me kallëzu diçka interesant jam une. Unë me kallëzu që shumë kohë refugjat, kur i kom pas 10 vjetë në Gostivar. Unë me kallëzu që është me him burg për me rrotullu gjipat një misionin ndërkombëtar. Unë me kallëzu që është me him burg kur e gjun një rektor me ngjyrë. Me kallëzu që është me hyp në kolme dhe me lshu një baner 8 metra ku thu këta 2 veta janë plagiator. Me kallëzu që është ko marrë pjesë në një komision për hartimin e statutit që ati universitetit ku e pata gju rektorin me ngjyrë se ven jam është qaq demokratik që edhe që tolerancë ka. Edhe adin kur e sheh Kosovën qështu, është një vend fantastik. Kur e shes, mas e mu që andhem shumë është potencialin që na e kena, se shoqënia është tepër i madh dhe është pak e çuditshëm, e kom diskutu me Dardarin, një drejtorin e filharmonisë, edhe me plot njerëz që ata që e përmenet ju marët, studentët e fakultetit juridik që fitun e kanë mujt Harvardin, ekipin e Harvardit që është shkolla kryesore
Për shkenca juridike, po. Për jurista. Qysh është e mundur një shoqëni kaq e vogël ka kaq shumë soprano, kaq shumë tenora, violinista, instrumentista të ndryshëm. Njerëz që shtu të jashtëzakonshëm, me Rita Ora, Dua Lipa, domethënë Ram Lahaj. Ram Lahaj, Besa Lugici, Elbenita Kajtazi, Marigona Çerkezi, plot veta që janë të njohur. Ermonela Ajaja e Shqipnisë është momentalisht top sopranoja në botë. Në të sopranoja më e mirë në botë. Që është e mundur një popull që ka që unë s'besoj të ato që ne jemi kështu pak si pelazge, kështu atë. Nuk du me thonë që ato, po. Nuk është genetike kjo. Nuk është genetike, po me gjitha tënë që të shëshnin ka të vogël, ka shumë talent, dhe ka shumë njerëz të jashtëzakonshëm. Kjo kallëzën që ka vullnet edhe ka, po. Për ma tepër jena shumica e popullsisë 3, domethënë deri vonë kemi qenë 75% e popullsisë nën moshën. Jo shtura ajo. Është shtura, po apet për Evropë jena demografikisht shumë 3, kështu që ky potencial mund dhimat. Dhe që kjo më bën shumë të pakënaqur, po definitivisht Kosova është unë mendoj që na duhet me konkrenar, na jena më mirë se krejt vendet përreth me lirit medjave, me lirit fjallës, me tranzicion të pushteteve. Me siguri. Me siguri, po. Po unë kom qenë i fascinuar me Kadri Veselin kur e ka thirrë dhe ja ka uru Albin Kurtit fitoren me 50%. Sepse Maqedonia atë njëjtën kohë dëshin mu myt Gruevski me këta për mos me lëshu Trumpi ka pasi ai me brina në Capitol Hill dhe s'do i ke me lëshu pushtetin. Literalisht i ka pas brina dhe ka prodhit në kry. Do me thonë, unë edhe thajsha, pak si me ajgari, pa ajo është shumë e vërtet që Kosova e bën tranzicion në pushteteve ma mirë se sa që e bën Amerika. Po, ka qenë një Barcolet, bële me të shu për shgus me nga Kosova për